Një bombë luftës së dytë botërore me diametër 1 metër e 10 cm dhe me mbi 225 kg tritol u gjet gjatë ditës së martë gjatë punimeve në një kantier ndërtimi në Bregdetin italian. Mbi 23.000 banorë në komunën e Fanos në rajonin e Markeve në Itali janë larguar gjatë natës nga banesat e tyre për shkak të rrezikut të shpërthimit. Bomba është zbuluar dhe aktivizuar gabimisht gjatë punimeve në një kantier në Bregdetin Sasonia di Fano. Prefekti i Fanos ka urdhëruar evakuimin e rreth 23.000 banorëve. Sipas ekspertëve, bomba është e fabrikimit anglez dhe pas aktivizimit të saj do duhet shpërthej brenda 144 orëve. Gjatë natës, forcat e ushtrisë dhe policisë italiane vunë në siguri bombën dhe rreth orëve të para të mëngjesit ajo u transportua në det për të shpërthyer në ujërat e thella. Alarmi mbi sigurinë e jetës së 23.000 banorëve të evakuuar do të vazhdojë deri në mesditën e ditës së mërkurë.